Unë që më bëbuj që të krezi, vi nga Shqipëria, profesioni im është pasticere. Kam ardhur në Turqi për një specializim më të mirë të një kurim, një trajtim të sëmundjes time. Si bas para 6 vitesh u shfaq simptomat e para të sëmundjes. Bronkoskopia më nxori me qeliza kancerogjene dhe qeliza me infeksione dhe kancerogjene më tha përgjigja e biopsisë që bëra në shtet. E kam bërë në te sanatoriumi, spitali shtetëror i Shqipërisë. Atje model limfom difuze malign. U konsultua goca me shumë mjek në Shqipëri, nuk e trajtonin dot sëmundjen, sepse do të dishte që do dilte rezultati shumë negativ, tha goca, nuk mundem të trajtoj dot ty këtu në Shqipëri, sepse nuk kanë mjetet e duara dhe doktorët nuk janë të duhur për atë punë, për këtë pjesë, për limfomat. Shikon goca në për spitale, kontrolon doktorët, gjen doktor Aliun, për spitali memoriali. Kishin thënë që spitali memoriali është më i mirë. U trajtova pasaj me kimioterapi dhe jam shumë mirë, jam këtu ku jam. Biz buraya geldiği zaman orada parçası alınmıştı akciğerlerinden. O parçanın patolojik olarak incelemesini yaptırdık. Ve lenfomaların çok fazla alt tipi olduğu için, doğru alt tipe göre de tedavi verdiğimiz için bu patolojik değerlendirmenin sonucunda hastaya uygun tedaviyi tekrar başladık Kasım ayı itibarıyla. Ve en son 4 kür kemoterapiden sonra oldukça iyi bir yanıt aldık. Ve bugün de artık sonuncu tedaviye geldik. Seyri gayet güzel gitmekte kendisinin. Nefes darlığı şikayeti, öksürük, balgam şikayetleri tamamen normale geldi. Görüntüyle de tomografi çekerek hastalığın çok güzel yanıt verdiğini de görmüş olduk. Faleminderit Spitalit Memorial dhe vençati doktorit Ali Erfan. Shumë faleminderit që jam këtu ku jam. Ju uroj nga zemra, shumë faleminderit.